Hapërcimi nga të dëshmitari i parë në të tretin, është pikërisht faktit që u përmend se dëshmitari i tretë është shumë i rëndësishëm edhe ka shumë materiale të cilat mbrojtja duhet më pastaj ti përgatis, ti bëj gati në mënyrë që ta sfidoj këtë dëshmitar dhe i bie që mbrojtja është përgatitur fillimisht të paktën në 2-3 seancat e para që ta sfidoj dëshmitarin e parë dhe të dytë dhe më pas që të përgatitet akoma më mirë për tek dëshmitari numër 3. Pra kjo ishte edhe arsyeja ankesës, pikërisht rëndësia që kanë dëshmitarët, rëndësia që ka rënditja e tyre nga ana e prokurorit të specializuar, po ashtu normalisht edhe tek mbrojtja, më pasaj kur thërret dëshmitarit e vetë, por kjo po, gjithsesi. Dhe për këtë, domethënë për këtë ndryshim, Rina, mbrojtja por edhe gjyqtari janë njoftuar krejt në momentet fundi sepse në vazhdimsi të këtij procesi ka pas pakënaqësi, po themi prej anës së mbrojtjes për mënyrën e procedimit të çështjeve, sidomos prej zyres së prokurorit. Po, ka disa muaj që janë marrë vesh që do të jenë 12 dëshmitar që janë konfirmuar që do ta nisin dëshmin, do të thotë pas disa tentimeve për të marrë dhe për të nxjerrë ato dokumente sa më herët që është mundur, për shkak që mbrojtjeve u nevojitet me patjetër që t'i kenë shumë herët të gjitha faktet, edhe problem ka qenë edhe akt akuza që është tepër e redaktuar për ta përgatitur natyrisht alibin dhe për t'i përgatitur pyetjet sfiduese për këta dëshmitar dhe për ngjarjet që ata ta shtypritet që t'i sjellin në vëmendje para gjykatës. Dhe nuk është që është vënë më herët në pas si dyshim që do të mungojë ndonjë dëshmitar për ndonjë arsye. Ka qenë në parashtresat e fundit, zyra prokurorit të specializuar nuk ka bërë me dije se do të ketë mungesë dëshmitarësh apo ndërrim renditjesh, mirë po e ka lënë të hapur si mundësi për të ndryshuar rendin dëshmitarëve në rast të kërcënimit apo rrezikut, për shkak që vazhdimisht ka treguar ose ka pretenduar që në Kosovë akoma ekziston një klim e friksimit të dëshmitarëve, një gjë e tillë po përmendet jo vetëm në rastin Thaçi dhe të tjerët, por edhe tek raste tjera që janë aktualisht pjesë e gjykatës speciale ose që kanë përfunduar ose që janë në procese sipër, së fundmi krejt tek Pjetër Shala, kështu që Jack Smith i pari, pastaj tash Alex Whiting që është duke vazhduar këtë lëndë, e ka përmendur, e ka specifikuar që akoma ekziston kjo klima e friksimit edhe për këtë arsye mund ta ndryshojë renditjen dëshmitarëve varësisht prej kushteve në Kosovë apo në vend ku ata janë duke jetuar aktualisht. Në procesin e marrës në pyetje ose dhënjes së dëshmis, Rina, cilët do të jetë ballafaqimi, pra do të ketë prokuroria mundësi të intervistojë dëshmitarin dhe më pas mbrojtja, apo fillimisht do të kryej prokuroria intervistat e tyre dhe mbrojtja më pas do të mund që të krijojë pra një farë mënyre të ndërtojë mbrojtjen mbi deklarimet që dhonë dëshmitarët ose të sfidojë ata me informacionet që kanë. Si do të jetë ballafaqimi? Jo, janë edhe pyetjet e tërthorta që bëhen prej palëve tjera, që është edhe arsyeja pse merr kohë pak më tepër dëgjimi i dëshmitarëve, marr parasysh nga dëgjimi i dëshmitarëve kudo, pra në gjykata tjera, po specifikisht tashti në gjykatën speciale kemi parë që dëshmitarët e prokurorisë specializuar pyeten fillimisht prej njërit prej antarëve të ekipit nga zyra e prokurorit të specializuar, varësisht prej rrëfimit që ka. Mundet që për shembull gjatë procesit të marrjes në pyetje të përfshin edhe dy më tepër prokuror, varësisht prej periudhës apo ngjarjeve për cilat pyeten, pra për ato rrethanore apo për ngjarjet të cilat i kanë përjetuar personalisht. Pastaj janë pyetjet nga zyra e mbrojtësit të viktimave, pastaj janë pyetjet nga ekipet të mbrojtësit që u bëhen dhe po ashtu është rezervuar edhe koha për pyetjet që i bën trupi gjykues, nëse vlerëson se qoftë prokuroria, qoftë mbrojtja apo zyra e mbrojtësit të viktimave ka harruar të nxjerrë në pa diçka të cilën natyrisht trupi gjykuese konsideron të domosdoshme që të jetë në provat dhe në shkresat e lëndës. Dhe jo një dëshmitar mund të përfundojë me vetëm një ditë apo si është para po? Po, patjetër që mundet. Kjo është mundësia faktikisht që garantohet, mirë po nëse ka raste kur mbrojtja mund të mos ketë pyetje.